qytetare Ulqinit është pjesa më atraktive këtij qyteti të lashtë. Stina Averës për shumë banor është edhe stina e të ardhurave materiale. Të gjithë përpiqen që të ofrojnë ofertën më të mirë turistike, por në një pikë ngecim, pikërisht në mirëmbajtjen e pastërtisë të disa plazheve të vogla, të cilat natyra i ka falur bukurinë të pafundme. Disa të rinj nga Ulqini morën iniciativën që të pastrojnë plazhin e ashtu quajtur Lugu i Xhemilës, një plazh të cilit natyra i ka falur bukurinë të veçantë dhe ujin e kristalt, por që fatkeqësisht dora e njerëzit po e shkatëron këtë pamje me hedhjen e madhe të mbeturinave. Plazhi në fjalë frekuentohet nga turistë të cilët edhe organizojnë piknik, por duke harruar që pas vetes të mbledhin mbeturinat. Gjendemi tek Lugu i Xhemilës, një plazh i cili është mjaft i bukur kur shohim nga pjesa e detit, por në pjesën e saj ku ndalemi dhe të pushojmë shihet që është një papastërti e madhe. Morët një iniciativë sot ta pastroni pikërisht këtë zonë. Si lindi e gjitha si ide dhe pse? Shumë mirë ke thënë vetë, Daf, se kjo plazh me të vërtetë është shumë e bukur. Ama siç mund ta shihni edhe vetë, këtu ka shumë ndotje, shumë mbeturina, nuk e di a janë prej njerëzve, a janë fakt se i qet deti. Pa na një ditë kështu rastisht kena ardhur se vim shpesh mos ditje edhe kalom shumë momente këto edhe kena mëndu që pse jam mos i pastru se me që ishtë e jona pse mos i pastru edhe duket bukur për të tanë. Keni qëlluar në turist kur keni ardhur në vizit këto? Keni marrë ndonjë përshtypje nga ata sepse sot për momentin nuk ka? Sot për momentin nuk ka edhe ta marrë ma mirë për ne që ta pastrom ta në plazhën. Pa, e vërtet ishtë kur kena ardhur na kena ardhur me turist edhe ata na kaj nap disa mendime që na mi bë këtë gjë, se kur kena ardhur ata tan ka qenë perfekt përpos mbeturinave edhe këtij pyllit to që ishte djeg gati komplet. Kjo është njëra ndër pjesët e Bregdetit, pikërisht nga zona e plazhit vogël, por nga ajo që shihni ju, është pa pastërti nga gjithë via e Bregdetit? Çfarë keni parë me këto shëtitje të juaja si shoqëri? Po mund të them se në shoqërinë në plazh që nuk ka privatnik ose që nuk e mand dikush, ai secili plazh është i ndotur. Ju ke prezantuar edhe shoqërisë këtë problem, le të themi, ju ke bërë thirrje që të vinë edhe ato me juve sot? Po, ne kemi bërë thirrje gjithë shoqërisë tonë për më ardhë mi bërë pastrimin në plazh, po për fat keq nuk kanë pas mundësi për më ardhë edhe mira kishte qenë që tonë bashkë mu bërë dhe me pastru, ja vetëm për ne, por për vendin tonë, për turista tonë edhe për tonë ata që vinë qofta dhe rasisht që kaluen pranë kësaj plazhës edhe shofin këtë gjë. Që është shumë e bukur, por për fat keq është shumë e ndotur. Apeli i të rinjve Shaban Bajraktari dhe Lira Çaushi Basha është që të bashkohen dhe të pastrojnë së bashku këtë plazh edhe në ditët në vazhdim, duke qenë se deti është pasuria më e madhe që ka qyteti Ulqinit. Pastrimi zgjati disa orë, por mbeturinat ishin në numër aq të madh, sa që një grup i vogël i të rinjve nuk mjaftuan për ta pastruar të gjithën.